Pasi të gjuam mendimet e qytetarëve rreth komuniteteve, jemi rithyer këtu në studio dhe bashkë me mua është Burim Miftiu, me të cilin do të diskutojmë rreth ekspozitës së hapur të fundit të artistit të hapur në Shkop të titulluar Remembrance. Yes. Mirëseerdhe. Mirëseu Jay. Shumë mirë se të kemi këtu në studio. Si ka qenë dita e pare ekspozitës dhe si është pritur në Shkop dita e ekspozitës dhe si po vazhdon të ecë ajo? Po, në bazë të fjalëve të maestro Ize Curi, personi cili e solli modën në trevat tona, në koordinatat tona kombëtare nga Parizi, ai thotë, më tha në takimin e fundit që kjo ekspozitë është një prej ekspozitave ndryshe dhe një prej ekspozitave që ati 6 vitet fundit i ka lënë më së shumti për shtypje. Hapja ekspozitës u bën në Galerinë Nacionale të Maqedonisë Veriut në Shkup para një jave dhe për befasi duke llogaritur në pandeminë dhe situatën në përgjithësi u bë hapje shumë e bukur dhe suksesshme, ishin prezent shumë miq dhe artdashës atë natë në hapje, bile edhe të komuniteteve të ndryshme, jo vetëm shqiptar. Po i shohim edhe disa pamje nga hapja e ekspozitës. Ekspozita po duket shumë e veçantë, pak më ndryshe se ekspozitat e tjera. Po, kjo ekspozit e ka bazën në fotografin, mirë po është realizuar në form të instalacionit, në form të fotografive, videoprojekcion, performancë dhe ready-made, objekte të gatshme që i kam sjellë nga dyqanet edhe i kam futur në galeri. Është në fakt një rikujtim i luftës, një me tendencë të reaktualizohet kjo çështje, sepse edhe slogani i vetë ekspozitës Remembrance, kujtesa, është që asnjëherë nuk duhet të harrojmë, asnjëherë nuk do të harrojmë. Në fakt ne mund të falim, mirë po është koha që dikush të kërkoj falje dhe të paguaj në një farë mënyre për të gjitha ato shkatrimet që i ka shkaktuar në këto treva tona kombëtare. Pas sa kohë është prezantuani me një ekspozit personale? Po, unë para 2-3 viteve e kam patur një ekspozit në Amerikë me temën e dervishve. Në fakt, ajo ekspozit përfshinte transin, gjendjen shpirtërore të dervishve gjatë ritualit të Shëngjergjit në Teqet e Kosovës. Dhe ajo ishte u kërkuar nga një kurator në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Findlay Lee Gallery në Ohio, dhe u ekspozuan atje rreth 30 punime. Atje mbajta edhe një ligjërat për studentët e artit për Kosovën, sepse Kosova mbaje mend që nga koha e luftës, me të gjitha ato shkatrime, refugjatët, njerëz të vuajtur e të gjitha, unë e kisha për qëllim të jap një tjetër pasqyrë të Kosovës, do të shfaq një mënyrë tjetër dhe në atë ligjërat spjegova një situatë krejt optimiste tjetër, me një gjenerat të re, me mosh mesëtare, plot energji dhe të gatshme të sfidojnë çfarë do që ju paraqitet në rrugë për deri te suksesi. Këto manekine me gjymtyr të thyera, me hund dhe me sy të pazakont dhe pranojnë një histori, një zhgënjem dhe një tmerr. Çfarë shpreh kjo? Në fakt, unë gjatë luftës kam bërë shumë pak fotografi, edhe sepse nuk më donë të zemra të bëj fotografi, edhe e shikova se si mund të kontribuoj edhe unë në këtë aspekt asaj situate që në për cilën kaloi popullin. Dhe përstoj i pash disa manekine me gjymtyr të thyera, me hund të thyera, me pamje që ma kujtonin luftën mua, dhe më erdhi ideja që ta bëj një cikël, u ekspozua në Bregenz të Austrisë një kohë para disa viteve dhe u tregua shumë e suksesshme. Pastaj mendova ta zgjeroj në një ekspozit të madhe, do thotë, edhe u mundsua në Galerinë Nacionale të Maqedonisë Veriut në Shkup, edhe pse para 2 viteve u ishte në plan të bëj kjo ekspozit për shkak pandemisë u shty deri sot.
kjo do të thotë është mënyrë mënyrë ime e paraqitjes një koncepti, një situatë të luftës ndër të cilën kaluam ne. Ju thate edhe më herët që jeni artisti fotografisë. Si dalën kjo formë shprehjes me fotografitë tuaja? Po, këto janë në fakt projekte afatgjate të mia, të cilët i punoje, do të thotë është një kjo është një ekspozitë e artit bashkohor, e cila rastësisht ka fotografinë si bazë. Fjala është do të thotë për një mënyrë të shprehurit. Artisti çdo herë ka mënyrën e vet të shprehurit. Nuk do të thotë bazohet në fakte, në faktografi, mirë po në ndjenja. Dhe krejtë qëllimi i kësaj ekspozite është që të krijoj zgjoj kurreshtje të shikuesi. Nëse dikush hyn në galeri dhe shikon do të thotë pamje piktura të ndryshme të bukura edhe ndalet vetëm nga disa sekonda para tyre dhe del i lumtur, mirë po pas asaj asgjë nuk i kujtohet. Qëllimi im ishte që ai që hyn në galeri të mbetet për një kohë më të gjatë, të zgjoj kurreshtjet e shikuesit, të art dashësit, të shtitë të mendojaj për se çfarë do të thotë artisti në mënyrën e vet të shprehurit nëpërmjet manekineve të thyera. Dhe pastaj me do të thotë nëpërmjet konceptit të kuptoj se për çfarë është fjala. Dhe unë mendoj se nëse në memorien e dikujt pamjet të ekspozuara mbesin për një kohë më të gjatë, ajo tregon një sukses, tregon se është thelluar nëpërmjet artit, është ndikuar që gjërat në jetën e përditshme të ndryshojnë. Cilat janë planet juaja për të ardhmen? Ku mendoni që do ta dërgoni ekspozitën? Cili është vendi tjetër që do ta shfaqni këtë ekspozitë? Po, me njëherë pas hapjes kësaj ekspozite, kam patur në plan të shetis kjo ekspozit në disa shtete në region. Mirë po, janë paraqitur edhe kërkesa aty për aty nga disa galeri që ta bartim ekspozitën komplet në ato galeri, kështu që kjo ekspozit dhe të shtektoj në Shqipëri, në disa qytete tjera të Macedonisë, pastaj dhe të vazhdoj për Turqi, dhe është planit që të bëri edhe në Prishtinë vitin tjetër, të ekspozohet këtu në eventualisht në njërën prej galerive tonë. Ndo një projekt të ri? Po, unë tërkohën kam projektet e mija afatgjate, zakonisht unë punoj projekte shumë vjeqare. Këto janë projekte që unë bëj psikoanalizë, bëj studime antropologike, bëj studime sociologike. Do më dhëmë projektet e mija janë në një farë mënyre shumë konceptet të thella, të cilat asë njerë nuk mbarohen, mirë po fjallin e kam që mes këtyre projekteve unë bëj edhe fotografi të rrugës edhe bëj do të thotë eksponatet të ndryshme arti. Është një temë të zhdukurve që unë dua ta përpunoj për të ardhmen, edhe pse pa e rrumbullaksuar këtë projekt kujtesës, Remembrance, unë nuk do të vazhdoj me atë temë. E kam ndërmend të bëj edhe librin, ta përgatis librin e këti projekti, që të finalizohet ky projekt në të armen, edhe kështu me radhë. Është mirë që edhe për mesartit nuk harrohet kur kjo pjesë? Arti është një formë e ndikimit indirekt në aktualitete që ndodhin në jetë. Lufta si fenomen neve në ndodhin në ato vite, para 20 e ca viteve, dhe të gjitha ato shkatrimet që ndodhin janë në memorje të njerëzve. Është një rast, do t'ju tregoj nga ekspozita ime në Bregenz të Austrisë, në Kunstlerhaus. Më thanë nga galeria se një ditë kishte ardhur një zonja vjetër dhe ishte ndalur para një prej këtyre manekineve të thyera të një instalacioni dhe kishte qëndruar më shumë se gjysëmore. Pas një kohë ajo i kishte rrat fikt dhe e kishin thirrë emergjencën, pastaj e kishin marrë ata dhe ditën tjetër ajo zonja njëjtë ishte kthyer në galeri me kërkesën që ta blej një prej punimeve të mia. Dhe këta të galerisë Kunstlerhaus e kishin pyetur çka ndodhi dje, si ndodhi që ju si jeni sot
Ajo kishte thënë, duke parë një prej këtyre pamjeve, unë kujtimet e mia u kthyen në luftën e dytë botërore, kur unë kam qenë fëmijë. Dhe deri sot, që i kam 80 vjet, unë asnjëherë 70-80 vjet, unë asnjëherë nuk kam pasur kur ajo të kthehem edhe t'i mendoj ato gjëra që për cilat kaloi familja ime. Deri në këtë moment, e në këtë moment, kishtë të ndje, mua mu ka këthyer kujtesa si një film. Pa. Dhe mu kanë kujtuar gjitha ato të meret dhe nuk kam më frikë. Sot erdha ta blej këtë punim, sepse unë në një farë mënyre u leksova, u shërova. Kjo vepër më bëri të kurohem, edhe dua ta blej të sjell në shtëpi. Sigurisht, kur i marrë dhe kësi lloj vlerësime, të themi, ju bën të ndjeni ende më mirë. Dhe ju bën që të shtyni dhe të punoni më shumë. Pa dyshim, ky tregim, unë në lidhje me këtë tregim, aqë sa jam ndjerë i prekur në fillim, se çka e ka përjetuar ajo zonjë, aqë më ka edhe në një vetbesim që të vazhdoj të krijoj, sepse atë qëllim e kam, që në përmjet imazheve, në përmjet objekteve që i krijoj, të ndikoj në përmirësimin e jetës dhe të historisë që gjërat të këqija mos të ndodhin më kur. Faleminderit shumë që ishit këtu me ne sot dhe shumë suksese të më të tjeshme. I falenderoj. Ndërsa ne, pas kësaj interviste, do të vazhdojmë me diçka tjetër.